Përshëndetje të gjithëve. Un jam Xhoi. 19 vjeç, qytetari Durrësit. Ju falenderoj të gjithëve që keni ardhur. Ndjes për emocionet se është shumë e vështirë të flas para një publiku të mrekullueshëm. E ndjej veten me shumë fat që jam sot tek hapja e këtij takimi mallështor në qytetin tim. Unë jam student në vitin e parë me degre finansës. Dhe se student në vitin e parë, faj, politika me që ka marrë që rrëja jonë, familja jeme nuk ka paguar kur parë të kërërimi dhe i shtetit. Këtë të rap, jam të kuës për rrëja parë, dhe jam shumë emocionuar, shumë emocionuar. Vota se shë, por unë kam të dozut të votojë libri në tim rjetë dhe i gjithë rrëmë. Qeveria e zotë për minister e ka vequar qytetin e Durrësit, sidomos në periudhën pas fermentit, ku dua të theksoj për të gjithë bashkëshortarët e mi, që në një kohë rekord janë ndërtuar 27 shkolla. Gjatë kësaj kohë, kam takuar shumë bashkëshortarët e mi, shumë shokë dhe i kam takuar se cilit për tyre, se sa rëndësishme është vota jo ajo datë 25 prill, se sa rëndësishme është ajo, dhe se si ajo ditë e drejtë për jetën tonë, me të ardhmen tonë, me Shqipërinë tonë, sepse Shqipëria e ardhmja jo! Këtaj, toj të gjithë bashkëshortarët e mi, që më 25 prill të votoj numrin 12. Dhe një përshëndetje dhe një duar të arkipje shumë madhe dhe Kryeministrit të Shqipërisë sot Ilir Rama. Atër, mama rrëra të gjithasë më familitin, përkojnë njënë se fatë më sëzëri, një aqë në Rama, dhe Gjojnë është ajë krezi financiere. Unë jam a i prezë më pasë më një jetër që kam ato kontribute në shumën e ekonomisë. Ate e duja për shërëtetja gjithëve për pasë kanale dhe financiare të qeverisë dhe qeverisë e socializa në 8 vitet e fundit. Ne nuk kemi lotu me ju përsëritur për një muaj dhe më tepër të gjitha rritjet tona në këto 8 vjet. Dhe të gjitha këtë gjerë në gjepa tuaj, qdo që ndarë të kushtuar si rezultatë të gjithë ka dhaka dhe pa. Unë jam lindu dhe rritur, unë jam lindu dhe rritur në Durrës. Gjatë 28 vjetje kam parë të gjithë rezultatët dhe gjitha rritjet pozitive të qytetit tim. Do t'ju thoja vetëm një qka. Kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama, nuk ka ardhur këtu që të marrë një mandat deputetit, sepse mandatin e deputetit nuk ta merrte kudo. Por, ky duhet jetë një motivim për ne që të votojmë numrin 12 dhe kryeministrin Edi Rama. Televizive, atë të vërtetën në një studio të vërtet,
E keni parë apo jo? Shumë mirë. Besoj që ashtu si keni parë, janë me bimu që keni parë, ata njerës të krimi në përmysh, dhe shikoni të re, një 20 veçare, si dikush që nuk ishte i aftë, nuk kishte potencial, nuk ishte dëshirë, nuk ishte entuziasëm, nuk ishte vullnet për të punuar për vendin e tij. Dua që gjithë bashkë t'ju tregojmë atyre njerëzve që ne mundemi. Të rinj të këti vëndi, kanë potencial, kanë aftësi dhe do t'a bëjnë Shqipërinë ashtu si që meritonë. Prandaj që gjithëve, ju ftoj që ditën e djeshme të votoni, të votoni fuqishëm dhe pinqëm, dhe jo vetëm të votoni, por gjithë punën, dinjitetin, tarmin e Shqipërisë, përpara zhurmës, gjurmëtirëve të momentit që nuk bënë asgjë tjetër veç se këtij vendi i prishin qetësinë. Votoni 12, votoni Partinë Socialiste, votoni të armën tonë. Faleminderit. Kush mu shtatan transformimin e Shiakut, Rashpullit, Kluja, kush kluja së më amorasi, suki, kakuki të ri, a kush? Që Shqipëria do të bëhet më e mirë. Jemi ne sot këtu dhe mbi të gjitha unë dua të përshëndes nga zemra të gjithë strukturën e Partisë Socialiste të Qarkut Durrësit, ato koordinatorët tanë që me urtësi, me dashuri, din të përgjigjen atyre që duan të na godasin dhe të na shajnë. Ne do të ruajmë qetësinë dhe do të kërkojmë votën e çdo shqiptari për të transformuar gjithë Shqipërinë dhe mbi të gjitha Durrësin tonë të bukur. Nuk ka shanse e njëri që ta ndaloj transformimin. Të gjitha projektet që janë në rrugë sipër do t'i çojmë deri në fund. Me Edi Ramën, 12 numrin 8. Shumë falimbarit dhe dua që në rafar të them se sa krenar jam për gjithë patronazhistë dhe patronazhiste e Durrësit, të Shiakut dhe të Kryes. Jam shumë krenar sepse të ndurës falë gjithë saraj armade qytetare, falë gjithë saraj armade njerëzish të zakonshëm dhe të fuqishëm, falë gjithë saraj armade njerëzish pakajtësor, por me dosur në 25 prill. Ne do t'ju tregojmë nga Durrësi të gjithë shqiptarëve, por edhe atyre që nuk kanë lënë gurë paluajtur për t'a penguar në rrugën tonë, se Durrësin dhe Partinë Socialiste nuk ka forcë që i ndalë. Gjithë ju patë një fytyrë të dalë
nga zgafellat e historisë shqiptare. Një fytyrë të errët, kush ka mundësi ja ku e ka. Një fytyrë që duket sikur shekujt e kanë harruar mes nesh. Një fytyrë që është shëmbëlltyra më kuptim plot, shëmbëlltyra më reale, më e prekshme, më e pa diskutueshme e atyre që duan me çdo kusht të na kthejnë mbrapa. Ky troglodit u tha disa njerëzve që ishin mbledhur aty që mjaftonte një telefonat. Dhe ky bashkë me grupin e tij do shkonin në vendin nga ku vinte telefonata dhe do bënin atë që bën në Elbasan. Pastaj ky kërkoi falje. Falja e këtij nuk i duhet dreshit, jo shqiptarëve. Dhe falja e tij ka një problem shumë të madh. Se ndërkohë që ky kërkon falje nga frika, mbasi ata që e kanë nxjerrë të kërkoj falje, i kanë mbushur ato që thuhen në këtë rast, nuk kanë kërkuar akoma falje për ato që ndodhi në Elbasan. Pra kërkojnë falje për një fjalë shumë të rëndë të nxjerrë nga goja e një analfabeti funksional. Dhe nuk kërkojnë falje për ato që ndodhi në Elbasan. Ndërsa, po sot, një deputet i Ilirit dhe i Monikës u kap me presh në duar. U kap duke bler vota për llogarit Monikës. Unë thasht ashti, dil like, rëmbesë patën, shko priti duart. Mirë po, likja nuk doli. Dhe jo vetëm nuk doli, por lëshoj një postim. Votoni, do jetë ditë feste, mos keni më rak. Ju vetëm votoni për demokraci, për vllazëri. O, Like, Like. O, Like, ta kisha thënë, o, Lëre Rakin, o, do të ta nxjerrin me zorë. Dhe është më keq kur ta nxjerrin Rakin me zorë, se sa kur e lë vetë. Se kur e lë vetë, e le i qika i qikë. Kur ta nxjerrin me zorë, e merë cfurkun, edhe sopatën, edhe zdi ku t'ja gjesh venin. Kuptove, Like? Ta shti mos dil më, ri mirë aty ku je, shumë mirë e the, jam dakord me ty, ditën e diel do jetë ditë feste, ditën e diel të gjithë këta luanët e dalë nga zgafellat e historisë, do kthehen në lepuj, që të gjithë. Ditën e diel, patriotistët tanë, armata jonë e zemrave, mendjeve, e qytetarisë, e buzëqeshjeve dhe fjalëve që i thuhen njerëzve nga njerëzit, jo me klithma,
jo me britma, jo me ulërima, jo me cfurqe, jo me sëpata, jo me armë, me leje apo pa leje, po me zemër, me mendje, me sy, drejt ardhmes, do të nxjerri në Durrës dhe në gjithë Shqipërinë, të madhe të vogël, të madhe të vogël. Për gjithmonë këta njëherë e mirë në zgafellat e historisë dhe edhe ai që pati ju këtu do ta shikoni. Mbas 25 prillit do i duket njëri tjetër. Sepse 25 prilli është përplasja e fundit mes atyre që në historinë tonë, jo vetëm të këtyre 30 vjetë, po edhe më parë, kanë përfaqësuar për para nesh një mallkim që Shqipëria s'bë, që Shqipërisë nuk i dile, që shqiptarët më mirë të shohin çat kapin aty për aty dhe të shkojnë mbas Berri Hajt, sepse këta nuk janë këta, këta janë vetëm ai mallkimi që njëherë merë pamjen emrin zërin e Haxhi Xhamilit, një tjetër merë pamjen emrin zërin e Rapul Xhaferit, të Sudes, Vebiu, Saliu, pastaj merë pamjen e Lulit, se thot, ore, ti marim pak me të mirë, ja u bëjmë sigur për shkojmë dasë, të nëzjej për para një dhëndër, të oklaisu, të busqeshu, flokët gjelë të njëve, që t'ju thot njerëzve fjalët gjithë sheqer, madhje dhe rrugën t'ja shtrojnë me sheqer, ja kënë shtru me sheqer rrugën, është një lejsh, në gjera fjalët, që t'i japit gjithëve që farë duha, me lafë, kuptohë, si që ja u dha Rapushush, tu bojkena djali tjetër, moshatarët e tyre, nuk e din për çfarë flasim ne, që e kemi jetuar kohën e Rapushush, por plot njerëz këtu, jo vetëm e kujtoj Rapushin, po burrat sidomos, kujtojnë edhe sa shumë qara kanë për nga gratë që shkun mas Rapushit. Se gratë e shkreta e kuptoni e gjojës shko. Se gratë bëjnë nga 20 punë ditë. Kurse burat dhe i punë që bëjnë e bëjnë me zorë. Osu mërzirë që osu mërzirë që nuk e mërën që ofi gruja. Edhe kur shkon shpi pasaj do thotë si the, si the. Si the, jemi në burat. Pa janë gratë, është pojtë të tjerë. E shëshë pasaj. Shkohë të në të dhe. A shëshë pasaj të një të me. Po, shku besak. Pa të në gjithë një. Që jakë. Ave. Po, po, di, di. Dhe Rapushi erdi një moment kur gjërat shkonin në mirë. Erdi një moment kur njerëzit donin më shumë. Erdi një moment kur kishin filluar të vartonin se demokracia nuk ishte pallari. Mirë po erdi Rapushi. Edhe i shkon dhe i thoshte, pse do lodhës të zinë? Shkon për planë kanë, në jemi mu, legë, jam për jamë, Një ajo dita kur marun dyshat e Rapushit, edhe ato pykishtat
u kthyn nga syt edhe u futën në sy gjithë atyre që nuk donin shikonin, që nuk donin dëgjonin, që nuk donin kuptonin, sepse ai zëri i brendshëm që i ka marrë qafë shqiptarët. Jo njëherë në histori e tyre u thoshte, erë me qëtësi, erë ata, në përmiri e në qëllët ata, mas të në e qovit. Dhe këtësyn shqiptarët si pula qore që ishë nërfuar nga fjarë që ishë një vetë. Do thoni u që dhe ka këtë është një lullë, edhe me këtë. Êshtë e ishte një vetë. Qëfarë në thotë u një shqiptarë? Ju jep gjithve atë që se ka. Ju jep gjithve atë që nuk ka se si ta ke. Por, a i di një që në historinë tonë ka pasur hera herës njerës që janë bërë më shumë, me më shumë, shumë, shumë për t'i rëshku. Nuk ka popull tjetër, nuk ka gjuhë tjetër që e ka shprehur rruga e shkurtër në Gjergje. Ka pasja atë popullion që kanë zirë shprehur. Edhe ka thonë kujdes quna, kujdes goza, rruga e shkurtër në Gjergje, bje i drejt, e drejt që të shkoshtë dhe. Ljuri Misha, të gjitha ato që thotë, do vërtetohen mas pilafit. Pra da i thot, ta marri e votën e tyre unë, pas taj i qoj ke tramvaj i Tiranës. Edhe shef një gotës edhe i qunë, i thot, martohoni, martohoni se ma unë, s'ka problem fare. Jo po, s'kemi shpi, shpirin e japunë. Qeveria do paguj kreditë. Le e mas ne i përbodi kalemot që do bëhet. Aty pasaj, për jo se shiko se si jemi të bindu, përse kene halëse ndani, po të ndani dhe më mirë, ju jabë dy shpi. Pasaj shef dikë që nuk është i knajtë, s'ka si tjetë i knajtë, me rogën, do një rogë më të lartë, gjithë duan roga më të lartë. Dhe për këtë jemi në këtu, që gjithë kene roga më të lartë. Por puna është sirit e rogat. I thotë, qiko, do t'ullë sigurimin shëgjërore, kurse ty gjaje, do të ngrej pensionin. Ta shi si bëhet kjo, se pensionin paguhet nga sigurimin shëgjërore. Kjo do i ulli ato, do ngrej këto. Si bëhet? Dinjëri si bëhet që t'ullë është prodhim në qumshit, të rrisë është prodhim në djathit, unë e di, me sapun, sapunin për dja, edhe nuk ka faj luli, nuk ka faj ta, se jo një herë shqiptarët e ka ngrënë sapunin për dja. Por, me një se përfirë, nuk ka më shansë që ky popull taj sapunin për dja. E të thejt prap mbraba, e të filloj prap nga e para. Prandaj, unë jam i bindur, unë jam shumë i bindur, që edhe kjo pjesëmarje sot, është shpreje e vendosmërisë, është shpreje e ndarjes menjes, është shpreje bindjes se pa tjetër, pa diskutim, të gjithë ne këtu kemi arsye të jemi të paknaqur. Unë jam i paknaqur. Po mos ishte i paknaqur, pse do isha unë këtu? Keni parë ju ndonjëherë ndonjë njeri të kënaqur që të bëj dot më shumë se çka bër? Po prindër të kënaqur. Keni parë? Ska. Prindit e knaqur janë fundi i mundësive për të bërë më shumë për fëmijët. Po vajza dhe djemë të rritë knaqur, këri parë nuk ka, sepse
kush është i kënaqur, nuk ka mundësi të gjej forcat për të ngjitur më lart. Nuk ka mundësi të gjej energjitë për të shkuar më lart. Dhe këtu ndahen karakteret e forta nga karakteret e dobta. Karakteret e forta pa kënaqësinë e kthejnë energji. Edhe kur këmbët lodhen dhe thonë, ore ndalo. Edhe kur zemra plas e thot, ore, pusho. Edhe kur mërja këmbgull, ore nuk shkon do të më largë, nuk gjithesh do të më largë, karakterën e forta thonë, këmbët vazhdoj të ecin, zemrët vazhdoj të raj, mëndjat vazhdoj të punoj për të ngjitur më largë. Ezi presin justifikimet. Sot, unë pata nderin t'i jap medalit e arta rreth 20 nxënësve. Medalit e arta janë kulmi i suksesit për gjitha ta që i marrin. Për disa tyre i pash për kuriozitetin tim. Kishte vajza dhe djem nga familje të varfra. Kishte pjesa më e madhe vajza dhe djem nga familje krejt zakonshme, me të ardhura krejt modeste. Sa justifikime kam pas ata quna, ato goca, për t'i thënë vetes, ore nuk mundem dot t'i marrë gjitha 10. Ose si shiko se do ndihmoj babin, do ndihmoj mamin, do rri sot, do rri... Kanë pas gjithë justifikimin e botës. Asnjë justifikim nuk i kanë dhënë vetes, po për kundrazi, i kanë dhënë edhe më shumë kurajo, edhe më shumë fushi, dhe gjitha jo pamundësi brënda mureve të acaj familje është kthyer në forcë. Këto janë karakteret e forta. Sot Shqipëria është si një shtëpi ku ka plot arsye për të qenë pakënaqur, nuk diskutohet. Por ama, ku ka filluar të hyjë dielli, ku ka filluar të lëvizë jeta përsëri, ne nuk vim nga pushimet. Ne nuk vim as nga një periudhë qeverisje apo bashkëjetese normale. Ne vim nga gati 2 vjet luftë e përditshme. Jo me njëri tjetrin dhe jo për gjëra të vogla, po luftë përballë 2 fatkeqësive natyrore. Dhe ju dursakët e dini mirë se për çfarë po flas, se tjerët e kanë parë në televizor. Jeni ju që keni parë vdekjen me sy, që keni parë në pak sekonda tmerrin e humbjes së gjithçkaje, edhe tjetës vetë familjarë të tua. Jeni ju që keni parë se si çatia me gjithë që farë kënë ndërtuar për gjitha të vite me vështirësi, sakrifica, fluturon komplet nga koka. Jeni ju që keni parë se si mure dhe shpis qajnë dhe krisen për të qënë aty para teje si një tmerë që nuk mbaron edhe kur tërmeti ka ikur. Dhe nuk jeni pak, jeni 10 mijëra familje që keni përjetuar këtë tmerë. Ashtu si kundër, janë të gjithë shqiptarët që përjetuan të merri tjetër. Ardhjen e një goditje tjetër të rrufeshme nga qelli, virusit, që mbylli gjithë botën brënda. Mbasi ra tërmeti dhe mbasi pam gjithë ato gërmada, kishim dy rrugë. Si gjithmonë ka dy rrugë, ose ti thoshim vetes, kjo është një sfidë për ne dhe ne doja dalim,
ose të fillonim të justifikoheshim, ose të bënim si kur po ndërtonim disa shpije, por i parohin disa shkolla, deri sa njerëzit të harronin dhe të harroheshin si që janë harruar prej 10 vjetësh, 12 vjetësh, jo larkë, në Itali, janë akoma në përrullota, ose të merim një angazhim me forcën e karakterit dhe thoshim, jo, jo, vërtet, kjo ishte shumë për ne. Vërtet, shpia jonë, familia jonë, Shqipëria, nuk i ka kapacitetet për të përballuar këtë goditje me nderë dhe me lavdi, por ne nuk jemi vetëm, dhe nëse të tjerët mendojnë, ose nuk mendojnë fare, për ne, jemi ne që duhet shkojmë trokasin derm-der, dhe t'i sigurojmë të gjitha ato që na duhen për të ringritur më të fort. Dhe ringritja më të fort, nuk është slogan, është fakti i të gjitha atyre familjeve që përgjithsisht ka gjënë familjet varfër, familje që i kanë bërë shpit me 1001 halë, duke ngrën një ndit, duke vënë një tull sot, një tull nesër, një tull pas nesër, pa projekte, pa inxhinier. Familje që kurën e kurës, jo që nuk do i këshinë rindërtuar, do të shpi, po kurën e kurës, nuk do këshin pasur, do të mundësinë bënë një shpi më të mirë. Dhe sot, janë duke u këthyër, një nga një, në shpi shumë më të bukra, shumë më të forta, dhe mbi gjitha, në shtëpi që si askun tjetër, asë në Turqi. Turqia ka një nga programet më sociale për mbështetjen pas tërmetit, po asë në Turqi nuk ta japin shpin falas 100%. Edhe në Turqi të vën një kredi të but aty që ta pagush për 20-30 vjetë, po ne nuk jemi aq të pasur dhe ne nuk jemi aq larg njëri tjetrit sa t'ia lëm topin atyre që janë më dobët, dhe nuk ishte shans që unë të bia dakord që familjeve të këputura t'i linim kurriz një kredi që do t'jem dhe mu, 100% falas, nuk diskuto. Ani unë e ti, që Durrës ka akoma shumë familje, që presin, sepse ka akoma ndërtesa, që duen rindërtuar thellësisht ato DS4-at e famshme. Por ka akoma plot familje tjera, që presin gjynë në apartamente krejt reja, sepse pallatet e tyre nuk i duen më dreqin. Unë ju them që kush ishte shkolla që ne kemi ndërtuar, dhe që janë shkolla që mund t'i marrë është i vendosësh në mes Parisit, mes Berlinit, mes Londrës, e nuk thot njeri ore nga ka ardhë kjo shkollë. Për kundrazi, janë standartet më të larta. E përkundrazi, që të gjitha ata që do kthehen në apartamentin e ri, do kenë, jo vetëm apartamentin, por do kenë edhe një lagje ku do jetojnë si në mes të Europës, me gjitha kushtet, me rrugët e drejta, me kopshtin, me qerdhen, me shkollën, me parqet rrethrotull, me gjithë vend parkimet. Tani kjo do pak kohë. Unë e di që koha për atë që pretë shkojnë shpi e bën një dit duke si një vit, por ama ne s'kemi lënë asë kënd rrugve, s'kemi lënë asë kënd në qadër. Kush rrinë qadër, janë disa qindra familje në për zonat rurale, do vetë që të rrinë qadër. Por ama dhe kush rrinë qadër,
e merë muaj për muaj bonusin e qeras. Ndërkohë që gjithë tjerët janë në apartamente me qera. Dhe deri në fund ne do të paguajmë qiran dhe pastaj do t'i dorëzojmë një çelës që prindrit kur t'i shohin fëmijët e tyre të ndjehen të lehtësuar dhe të ndjehen krenar që nuk i lanë rrugëve dhe që fëmijët kur nuk do t'i shohin prindrit shtremët sepse shokët e klasës kanë një shtëpi më të mirë. Do jemi njerëzore. Kur e ka bërë Zoti njeriun, kshu e ka bërë. Që të keqen ta harroj shpejt. Dhe të mirën ta bëj që kur mos jetë mjaft. Por e keqja nuk duhet harruar. Sepse kush harron të keqen, thoshte gjyshja ime, nuk ja di të mirës. Dhe kush nuk e di se si nga e keqja shkojmë tek e mira, e ka të vështirë ta bëjë të mirën edhe më të mirë. Prandaj unë do t'ju lutem ka shumë të gjithëve që ta kuptoni, kështu siç po e them. Ne sot i kemi të gjitha arsyet që të jemi krenar, pavarësisht se çfarë thon. Ata që s'duan të shikojnë, s'duan të dëgjojnë, s'duan të kuptojnë. Sepse, sot, pas 100 vjetës, rubinetat në Durrës nuk fishkëllejnë kur i hapë, por ka ujë në të gjithë territorit dhe natyrisht ka ujë shumë më tepër se ç'kishte, s'kishte fare 100 vjetë. Dhe tani ne marrim frymën e fisht dhe objektivi i ujit 24 orë është thjesht çështje e punës që mbetet për të mbaruar. Nga ana tjetër, ju e mbani mend shumë mirë se me ujin ishte histori dem papadem. Që kur unë vija këtu isha i vogël edhe shkonim të Breshka atje me të kushurit e mi këtu Durrës, që për ujin maj radhë atje për të kap në i gotë, kohën e komunizmë, kur Durrës ishe shumë më i vogë, kur a i sistem ujësjelësi ishte bërë për pak njerës, po sot që Durrës është gjysë ma tjetër e metropolit Shqipërisë, sa janë rritë nevojat, dërsa dritat, e dritat ishin një problem tjetër shumë i madh kur ne kemi marrë besimin tuaj. Sot nuk janë më problem. Do thoni ju, po pse akoma me këto do merremi? Jo, s'do merremi me këto, jo. Unë thjesht po ja u kujtoj. Kam dhe një kujtesë të fundit përpara se të flas për të ardhmen. Kujtesa ime e fundit është se ju të gjithë e dini se çfarë keni heqë me plerat. Ju të gjithë e dini se sa herë ju ka ardhur turp kur keni parë nëpër kronika televizive jo vetëm të Shqipërisë, po dhe në kanalet më të famshme të botës për atë zonën e kancerit atje në Porto Romano. Ju kujtohet gjithë. Ju kujtohet ku edhe derrat atje kishte harruar vdekja me i marë, ishin derrat nga 246 vjeç. Kam shku vedi, kam pa vedi. Dera që dukeshin si dinozaur, lop që dukeshin si krokodila, hanin plera. Sot edhe pak javë aty do tjetë ekoparku më i madh dhe më i bukur i Ballkanit, jo i Shqipërisë, i Ballkanit. Dhe të gjithë ju që jeni këtu do akutoni fjalatime sot. Kur çdo fundjavë apo çdo mbasdite sipas rastit do të shkoni atje me kalamajt. Sidomos këta votues të parë që do shkojnë atje për GaxhiBiG. Se aty ka shumë hapësirë edhe për GaxhiBiG, edhe për tregu prallë kalamajve,
edhe për të relaksu, edhe për të bë mua bet sporti. Ndërkohë që derat dhe ato lobët në 25 prill i keni te kutia votim. Votoni 12. Që derat edhe mos ta rrej menja njëri që kur ne flasim për rrezikun e kthimit mbrapa dhe të fantazmave të shkuarës bëjmë retorik. Jo, i pat, se ka Zot që i nxori lagurish, po jo lagurish si puna ime. Jo lagurish si puna ime, pajësor. I nxori lagurish. Komplet, për t'ja kujtuar dhe jeshtë shqiptarve që ky është momenti që të mendoni për t'a ndarë njëre mirë historinë dysh për fëmijët tuaj. Për t'ja kujtuar dhe jeshtë shqiptarve që ata janë aty, janë mbrapa derës, edhe ai që patja doli pranë. Shef si doli? E shef si doli? Aty është mbrapa derës, ai, ata, derrat dhe lobët e Porto Romanos. Tani, paketojnë i pasë edhe lërë një t'i mari lumi historisë. Edhe po ju them do t'i shikoni, mbasi t'i jepni një nga ato goditjet që vetëm populli ka mundësin dhe ditja e api. Zuzarëve të vetë, do t'i shikoni mbasit përpëlliten ca dit, do është dhe ca javë, të bëjnë sikur kanë fitu, të bëjnë sikur ja u kanë marë, të bëjnë, do bëjnë gjithë qingja, gjithë, do t'i shikoni, do bëjnë si like sot, gjithë. Por kjo varë nga jo, kujdes me atë nëndën, kujdes me atë nëndën, kujdes me nëndën, se nënda sa të kvesh kurizin bëtë gjasht. Nuk ka rasira, janë lidhë gjonët, nuk është rasi që likja është gjasht, Saliu është nëndë. Së është rasi dhe që ne jemi 12. Nuk është rasi, është moment historik. Ja, thanë sot mos shkon Durrës, ka shtymë se ka shi, ku është shi? Ku? Me e shifin e hartën nga lartë, meteorologjike. Me e shifin, deri në orën 3 gjesit më thoshin, anullohe kuksin, nuk zbret do të avioni, është e gjitha zona e mbuluar. Meni shifeni, i vetë një vend ku është hapë për të zbrit avioni dhe gjitha ndë e mbuluar është kuksin. Rasira në to, nuk e di. Unë di që 6 dhe 9 nuk janë rasirë. Se ti ve 6 për monë, tak, ke 9 Saliu, liken po e po. Por monës është problem, se nuk kam për t'ja fërshëllu shumë. Por ke 9 është problem. Se ti thu hajde më quni mirë, këta provoj mirë. Se janë ca që thonë rotacion. Se rotacion këta e din gjirim gomash. Rotat, rotullon rotat që. Po ka dyllë rotacionesh. Ka rotacion për çku për para, ka dhe i loj rotacionit tjetër me i gjëmu bishti tapë. Edhe mund thonë hajde të aprovoj. Qartë të aprovoj. Ajo është e qartë. Pra ne i Robi nuk ja ka gjetë kur kësaj pune, si është puna i 69-ës dhe e ka ndamin. 69-a është numri djallë. është numri djallë. Kush do të aqoj Shqiprin djallë, voto 6, voto 9, se i soja në ta, edhe nëzire prap Ligën me gjithë Raki, nëzire prap Saliun me gjithë Hordhi, edhe mas ne i shive ti Dubajn e Adriatikut.
parë këtu për votat. Madje, madje, që ta dini mirë dhe të gjënë gjithë, se aty ke lista, jomi tete. Numri im është 12. Numri im është 12. 12. Që unë dua që zbashkë me ju, me ju ku dhe me gjithë dursakët, me gjithë dursakët që gjithmonë një histori, janë majtë për njerës të squtë, që nuk para e tregojnë se si e kanë meni. Por, ama, gabime nuk kam do. Dhe këtu e kam edhe me ata dursakët që i thonë vetës të dja. O mirë ma, ti jesh i familje dursake qytetare. Ti kesh rronjët, ke tregtarët e durs, që ishin njerës që shkoshin në Itali, vishin këtu gjithë modën e gjithë parfumet italiane, e të shkosh mas erës të derrave, edhe të lopëve si krokodilat Porto Romanos, ti më vla, nuk e gjë, ti e rrjedhë, me ikë, ikë në shumë më, s'ka të tja që shkojnë me derë e Porto Romanos. Tursa, që e tursa në një ti? Si më të të shvele është të tursa? Tursa ki tursit ku stërgjyshin, bashkë me plot nga ata pararësit e tu që je i djatë, ngritën flamurin këtu, edhe ti ta shti do me ngrejt 9 me 6 bi kokën e Durrësit. A jenë vete, qërën e i djatë, si i djatë. Babo, se ka një gjotë burda, jam antikomunistët se më kanë tërmu komunistët. Po kush janë komunistët tu? Kush është komunistët? Kush? Milva? Milva? Klodi? Kush është komunist? Se mos më thoni që është juri komunist, se nuk e di, mund tjetë kjo. Kush është komunistu? Teri? Kush? Qela? Komunistin e keni gjithë lansit! O! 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 E ka bo gjinë e lajzit puset digitale, ide lera, gjithë Shqiprinë për dit. Qaj djatë? Qaj djatë? Me gjitha dhe, do të marrin vesh edhe ata, mas 25%. Se me dati si gjashtë, se me 25 i erë do shkojnë këshu me entuziasm. Aty nga ora 10 do fillojnë, nga ora 11 do jafusin gjumi, do shofin ondër së kanë fitu, kur zgjohen nga ora 11 e mjesit, do thonë, bo. Na e morën prap komunistët. Nëse kanë marë komunistët, jo. E kanë marë shqiptarët që duan të shohin Shqiprinë në maj. Dhe në gjitja në maj. Filon nga Durrësi. Filon nga porti turistik i Durrësit. Që ka qënë denë pavaden, ëndra e gjithë parve ta, se shkoshin nga krau tjetër, edhe thoshin më mimë, qa ka isoj është, detë ani, njërës këto, njërës ne, italisht këto, ne edhe italisht e shqipë, sa të zdinë shqipë, se këto t'jem për nëshë, zoti nuk boni dalimë, për kundrës, Italinë e ka bëtë bugur, për Shqiprinë ka i të vogël sa është, e ka bëtë ditë në djelë, kërë ka pasë pëshimë. Nuk është marë ma si punë tjetër, e ka qëndisë. Nivellë ka që i vogël, me dy detë, dy. Njoni për i bugur se tjetër. Me male, me borë dhe në mes gushtit, me detë, me djelë edhe në mes dimrit. Me plaja, me liqene, i ka thonë qida zoti, kure ka menu, ka thonë këtyre,
po ja u boj i dhurat speciale. Po ne, ne vetëm duke i ra me shqelë të mirë që nga ka bo zodi. Luka, ne këtu do bëjmë portin më të madh turistik me zeu. Ne do ta bëjmë Durrësin. Dubajin e vogël me zeu, po thënë. Unë nuk flas, nuk flas si Saliu, që thoshte ke lana kemi ndërtu Zvicrën e Shqipërisë. Unë flas për një projekt që e ka bërë, e financon, do të ndërtoj kompania më e madhe në botë e turizmit që ka edhe marinën e Dubai. Marina e Durrësit do të jetë e binjakzuar me marinën e Dubai, se është e njëjta dorë që administron. Janë të njëjtët klientë që do vinë, dhe ata klientë që shkojnë atje do vinë këtu, kur shohin këtu, se qëfar ushime shkemi ne, kur qofin këtu misht freskët, do i thonë Nusretit, as nuk du mo me të pa me sy. Qeshni, po, tu do jemi. Shqyqyr, kjo nuk është i gjo që do i 100 vjetë në u provu. Tu do jemi. Do vi unë këtu prap. Do vi prap në 2025-ën, edhe do t'ju themë, a e mani men, dhe të gjithë do ndjemi shumë krenarë, që në 25 prillin e djelës që vjen, ishim në anën e dur të historisë. Por, nuk është vetëm fakti që do bëhet një port më i madhi turistik me zeu, është fakti që në atë port duhet mira, forca pune, forca punët kualifikuar, dhe në me njëherë, me fillimin e kantierit, brënda qërëshorit, do fillojnë punën për shkollën e lartë profesionale, për të gjithë vajzat e djemë të Durrësit që do duan të punojnë aty, dhe të gjithë allojët e shërbime. Por, e dini se si më tha i zotnia kërë e diktu, i shikon tha të gjitha hotelet për gjatë plashtë, momentin që ne e mbarojmë të punë, vlera e të gjitha atyre hotelet, vlera e dhomave të tyre, vlera e të gjitha banesave të këtij qyteti, do të shkojë lartë dhe më lartë. Dhe kështu të gjithë do keni pasurit patundshme shumë, më domethënëse, pastaj e mbajnë, e shesin, e ajmë në qira, kjo është në tjetër. Por është portin tregtar, sepse nuk do lëmë Durrësin pa port tregtar. Kemi filluar punën, projekte gjitha që në ndërkohë që të ndërtohet porti turistik, të ndërtohet porti tregtar në Porto Romano, aty ku ishin derë, aty të ndërtohet porti tregtar, modern, i port tregtar që dhe aji të përkoj shumë ka punë, sepse e zonën ekonomike gjërat do të nëshojë. Nërko që së shpejti ka mbaruar nga filon, po atyn atë zonë shpital, parku me energji djelor. Tani, nuk du t'ju mbaj me gjatë se që do pojnë tjetër. Por duat t'ju them, mua mini, e dini që i ri punës më kohë ditë nga hapë. Nuk jam absolutisht a që njërë sa për të marë për dhondër, por shqyrë jam e martumë, nuk kam dalë për të përkënuse, jam shumë i lumëtur e kërën që kanë, dhe kush nuk më përqenë, duhet mos të ketë shqecim, se mjafton të lëvizit telekomandër, e së më gamë, nuk i përqenë unë, nuk i përqenë si flasë, nuk i përqenë që të janët e mija, unë i copë katunari jam, kam që a bojt, këta modernët, letë lëvizit telekomandën, shofin pantalonat e ligës, shofin pantalonat e saliut, shofin ato këpucët e lullit që duke në shkurskan kom mrena fare,
se i përdorën ka kanë makarena, edhe s'ka nevojë të pëlqejnë mua. Për top model, për pamje për qef, për qartë do një ujë keni ata, për gamor pune, si unë s'keni, zgjidhje merni, se unë nuk kam pa në i katunar, asë në i qytetar, që për i duhet gamori, me i të marë drut, ta zgjidhi gamorin nga bukuria, nga ngjyra e ku dion. Se dhe ka një shumë tutë, s'ma hamene se janë. Edhe aqë për tu, për të thonë hikë, hikë se si dua s'drut, po këtë gamorë se shumë të të me sy, s'ma hamene. Kështu që, mos e haroni, jo t'i gjeni një njeriu punën, po punës gjeni njeriu. 25 prill, të ndajmë të punë, fillojmë nga puna dhe unë po ju them kaq tash. Fjala ime e fundit. Ja u kam thënë kur kam ardhur këtu në vitin 2013 që do bëjmë për Durrësin më shumë se ç'është bë në të gjitha vitet bashkë dhe e kemi bë. Tani që ka shumë tjera për të bëjë diun. Unë pranë jam këtu, po mos kishte, për çfarë do ishte? Unë po ju them që nga 2021 në 2025 unë dhe gjithë ta që janë këtu, do bëjmë për Durrësin më shumë se që është bërë në 100 vjetë. Ka që dojë? Në 100 vjetë! Në 100 vjetë! Këtë 12-ta, mos mandani 12-ta! Këtë 12-ta! Lëni numër e gjallit! Dhe 12-ta e kamësish, sepse me ato 12-ta, politika shqiptare, karavana e prindit, do të pavarësohet përfundimisht nga Rikja dhe nga Saniu, nuk është pa. E 12-a e 12-ëve të flamurit europian, ke 12-a e lidhjes partisë socialiste, ke 12-a e 12 muajve për 4 vjetë,